криза од 1,5 месец. Слично се случи во Шпанија. Или ќе се случи во Шпанија, мислам дека таму локалните избори. Пјесмарсит на дебат тан се процеси политик на Македонија është капур. Нук мун të криот një qeveri me legitimitet të plot politik. Si pas tyre zgjedhet nuk të zgjidhin asgjë. Për sëri në skendo të jenë 4 partite më dha me rënditje të ndryshme të deputetve në kuvend. Profesori Shishovski konsideron se bashkësia ndërkombëtare nuk është okupatori i shtetit, por lehtësues birokratik në procese. Liria nuk importohet nga jashtë, theksoi Shishovski. Askush nga jashtë nuk mund t'ju tregoj dhe t'ju detyroj që t'jeni të lirë dhe demokratik. Kjo diçka që duhet të dalë prej nesh, njerëzit e VMRO-s DPMNE-s janë ata që duhet të rebelon kundër VMRO-s. Njerëzit e LSDM-s duhet të rebelon kundër autoriteteve dhe kundër dobësisë së udhëheqjes së saj. Është absurde që i dishuari për aferën e letërnjoftimeve të shetit i lirë dhe kështuave të gjithë procesin në pikpyetje serioze, theksoi profesori Kekenovski. Nuk mund vetëm kështu që prokurori publik të vendos të ketë guxim ta lëshojë atë që të mbrohet në liri, pa marrë parasysh se ndoshta ka kërkuar një lloj tjetër të garancisë, supozoj garanci financiare ose garanci të pasurisë, por me një vepër të tillë të rënd, ta lirojmë që të mbrohet nga liria, kjo në të vërtetë është një gjë absurde. Pas zgjedhjeve do të krijohet koalicion i madh i partive të njëjta, konsideron gazetari Lupço Zikov, për shkak të faktit se proceset politike udhëhiqen jashtë institucioneve të cilat janë të dereguara sipas tij. De facto vlada ne postoji vo Makedonija. Është fakt se qeveria meqëtonisë nuk ekziston, që bombët e para e tutje, qeveria meqëtonisë nuk ekziston. Gjithçka që po ndodh si një proces politik, zhvillohet në një kopsh në klubin e deputetëve. Kur është më ftoft, ata mbyllen atje dhe atë institucion, kushtetuta e Maqedonisë nuk e nje. Kushtetuta nuk nje një institucion, lider të 4 partive, 4 udhëheqës fisnor. Profesori Imer Ismaili e përmendi edhe rolin e kryetarit të shtetit Gjorgje Ivanov dhe pamundësinë e tij për të menaxhuar krizën politike. Në Republikën e Maqedonisë se keni kryetarin më të dëshpërueshëm dhe qesharan. Atë vizitojnë vetëm rusët e dehur që shëtisin në Vodno dhe hynë në rezidencën e tij. Ai është pjesë e institucionit që është i besueshëm për qytetarët, ndërsa ai nuk ka asnjë rol atje. Taktizojnë edhe pushtetet dhe opozita, thonë analistët. Periudha e ardhshme është vendimtare. Motori i procesit politik nuk qëndron të asnjë faktor në Maqedoni, por të komunitetin ndërkombëtar, i cili pret përfundimin e krizës politike.